Autoritetet shëndetësore në Shqipëri njoftojnë se brenda 24 orëve të fundit, prej 392 testimeve të realizuara janë konfirmuar 74 raste të reja me koronavirus, ndërkohë që janë shënuar edhe 2 viktima. Në 24 orët e fundit janë shëruar 20 pacientë. Për sa i përket rasteve të reja, 22 janë regjistruar në Tiranë, 12 në Kruj, 8 në Pugë dhe Berat, 4 në Vlorë, 2 në Shkodër, Durrës, Kurbin, Kavaj, Kamës, Përmet, Malësi e Madhe dhe nga një rast në Lushnjë, Mallakastër, Gjirokastër, Pogradec, Dibër e Kolonjë. Viktimat e regjistruar janë të moshës 67 dhe 69 vjeç dhe janë nga Tirana. Që nga fillimi i pandemisë në Shqipëri janë realizuar gjithsej 28.800 testime për koronavirus, me çka janë konfirmuar 2893 raste pozitive me COVID-19, për të cilave 1657 janë shëruar, kurse 76 raste kanë përfunduar në fatalitet. Për momentin në Shqipëri ka 1160 raste aktive me COVID-19.